Mua më ka Po thënë nëna që më ka bërë me tjetër, nuk më ka bërë me atë baba. Nuk je vëllai. Ka bërë me tjetër? Mirë hap, mirë deklaroje edhe hiqe, hiqe atë nga gjendja civile. Po e kam hequr nga gjendja civile. Nga trashëgimia, nga trashëgimia, nga trashëgimia hiqe. Hiqe ndrysho këto, ato që ke bërë, edhe të nënës edhe të babait. Po ti për plakën nuk more as për për asnjë gjë pjesë ore. Ej, Ti e the? Ato që ato që kam bërë, ato që kam bërë, ato që kam bërë unë për juve s'kam bërë për fëmijët e mi. I rrita. I thuaj këtij po deshe ta ndihmosh, i thuaj të vetë vizitohet një herë të sqarohet një herë mirë pastaj. Të lutem, Agron. Unë do vetë të vizitoj, po do t'u vendos juve një përpara. I dashur Guri. Ti ai ça kërkon ai neve mo na bie më qafë ti ike zgjidhe atje ku e ke problemin po na bie më qafë fare them se ka zot Ike zgjidhe atje në Koshta ta zgjidh unë atje ai shikon mo na bie më qafë hallet tona. Nuk të kam rënë ty as të njoh fare ty a. More vesh. Është nusja e Agronit. Edhe mos u fut, mos u fut fare në muhabet. Po, e, i këtij zotërisë i kam thënë unë që hajde tulet, edhe e di shumë mirë e vëllezër e motra e të gjithë e tim, po ky Nuk e di ça kërkon. E gruan tënde e doni e kemi respektuar më shumë na motra. Pse? Edhe ty atë baba. Po, po grua ime po mos po po të kishte bërë, po të kishte bërë, po po mos kishte dash grua ime, po të kishte bërë ashtu siç ka bërë grua jote edhe ajo tjetra e atij atë atij tjetrit e tjetrit, po edhe nuk do ishit nuk do ishit në Sarandë juve. Po nuk do ishit në Sarandë, o injorant. O injorant.